përshtatshme dhe të pajustifikuara të politikanëve, dhe e treta, a mund të zgjidhen ose a mund të gjenden lidhjet e këtyre me krimin? Sepse kam përshtypjen më shumë është bërë, po vjen një ligj për djegur 2-3 persona të caktuar sesa për të ndërtuar një princip të drejtë. Jo. Faleminderit për pyetjen. Unë e konsideroj të një rëndësie fundamentale këtë ligj. Pse? Sepse 100 herë i kam thënë vetes, duke pa këto formular të gjykatëve, prokurorëve, formular të policëve, po politikantë, çfarë kush ka mundësi të përdorë pushtetin më shumë se sa politikantë për t'u pasuruar në mënyrë të paligjshme? Askush. Por kryeministri thotë që SPAK-u dhe Byroja Kombëtare e Hetimit do të bëjnë vettingun e politikantëve. Do t'i hetojnë konkretisht. Kjo është, jo, më falë. Ato do hetojnë edhe të tjerët, po tjetë se të shumë të ndeshme, por vetingu është jashtëzakonisht i dobishëm për të kontrolue pasurit. Tani do me të pyet ju, a mund të gjinën, pa ka gjenë botë që fut në thes sarajet e Surrelit? A ka gjenë botë që fut në thes, të lutëm, të lutëm shumë, kullën Kristaq Rama të stadiumi, Grataçelen që filloj, që do mërtohet shpejti në New York, po me këte emër. Ku ishtë ta i këto peshti? Shë shkë Grataçel New York, Grataçel në New York, në prodi dhe bler nga qeveria Sali Berishës. Në? Nga qeveria ime, për ambasadë. Po prishit ambasada për të nërtruar kullën.